Jemi rikthyer sërish, po dyshimi nisi me një lajm pozitiv me angazhimin e policisë për zbardhjen e një vrasje dhe arrestimin e një prej organizatorëve. Do duam shumë të jemi optimistë edhe për ekonominë e vitit 2023, por mbetet për të parë. Për të folur për ekonominë, kam ekspertin ekonomist Violi Danaj. Violi Danaj, kënaqësi të kemi në emision dhe ju uroj një vit të mbar. Vit të mbar edhe juve dhe gjithë shqiptarëve. Është kënaqësi ime të filloj këtë vit me juve. Padyshim kënaqësia është ime, padyshim zoti Danaj. Tani duhet jemi optimistë apo jo? Tani sa nisëm me shaka, me batutë për ekonominë, padyshim, por për të çdo gjë ekonomia është ajo që prek të gjithë qytetarët, xhepat e çdo qytetari. Si duhet jemi dhe si duhet ta presim këtë vit që sapo ka nisur? Shiko, është e vështirë të bëhet parashikime në ekonomi, sidomos duke pasur parasysh çfarë ka ndodhur këto vitet e fundit dhe duke qenë se situatat gjeopolitike ndikojnë në mënyrë të drejtpërdrejtë në ekonomi dhe padyshim edhe ekonomia shqiptare ndikohet nga çfarë atë rrethon. Por unë besoj se 2023-shi në krasim me vitin e kaluar, pra 2022-shin, do jetë disi më mirë. Të paktën në gjashmujërin e dytë të këti viti që sa po hyrëm, situata do filloj të jetë pak më optimiste dhe normalisht do tërheqin brapa vështirësit dhe ato probleme që kemi pasur. Qytetarët shqiptarë do vazhdojnë akoma dhe muajt e partë të ndjejnë në vështirësi ekonomike, pra muajt e partë të këti viti. Por gjithsesi optimizmi mund të themi që po, mund të jemi deri diku optimist, duke pasur parasysh që hyjmë edhe në një vit elektoral dhe gjithmonë në vitet elektorale qeverit tona kanë tendencë gjithmonë të hapin pak thesin edhe të bëhen më dorëshuar. Se sa pasaj kjo ndikon pozitivisht në ekonomi, kjo ha diskutim sepse është vetëm thjesht një konsum imediat. Por gjithsesi duket sikur 2023-shi do të jetë pak më mirë se 2022-shi. Oke, të gjitha të shpresojmë fakt, por duke më ndalur tek, më pas dhe bëmja e listë të shfarën prejtë ku 6 mujor dhe 6 mujor tjetë që ju vequat, ku duhet shojmë dhe frytët e para të rrimë këmbës nëse mund të quajmë tjetë, por dojë një komend për pakon e madhe të qeveri shqiptare. Nuk di, si është dukur kjo pako? Për thënë e madhe, relativisht e madhe, sepse gjithmonë këto pakot ose surprize ose dhuratet asë një nuk janë të mëdhaja. Nuk është kjo hapje thesit, apo është të gjë hapje thesit? Shiko, duke pasur parasysh vështirësi dhe kapacitetin që ne kemi dhe fokusin që kemi pasur deri më sot si shtet, pra nuk kemi pasur gjithë të muajt e vështirë të 2022, nuk kemi pasur asnjëherë fokusin të shtresat në nevoj. Gjithmonë fokusi dhe parati janë orientuar diku tjetër. Fakti që qeveria ndërmori këto lloj hape, pra shtresat në nevoj, pensionistët, pavarësisht se vlera është prapër të dëshiruar se nuk përkon me inflacionin, ku inflacioni është sa akoma dhe gjysma asaj, sidomos asaj që i kanë dhënë pensionistëve, por gjithsesi është për të vlerësuar. Nuk do të sjellë kjo ndonjë rimëkëmbje apo ndonjë zhvillim të mirë ekonomik, kjo do thjesht ato do konsumohen ato para ose do mbulohen ato gropa që janë bërë për konsumin e festave të fund vitit deri diku dhe ajo, por gjithsesi për të vlerësuar është. Besoj se qeveria shqiptare tashmë këtë vit që vjen duhet të ketë më shumë fokus ekonominë e brendshme dhe më shumë zhvillim dhe stabilitet kryesisht se sa të vazhdoj të orientoj parat në koncesione apo në rrugë të tjera që gjithmonë lëngërën ato pikpyetjet e mëdhaja për rentabilitetin dhe për rikthimin e këtyre investimeve. Personalisht, unë kam qenë edhe në 2022-shin për pezullimin e gjitha koncesioneve të panevojshme ose ato që nuk do të kishin një rikthim të paktën afatmesëm deri në 5 apo maksimumi 7 vitet e ardhshme. Por normalisht kjo është me strategji, dhe strategia e qeverisë tonë ka qenë t'i orientoj pjesën më të madhe të parave akoma në koncesione. Ju kuptoj, e duke më dalur tek, asë përse bërdalimin pakoja paketa, paketa e ndimës, pra pritet një paket e tretë e cilja kërkohet nga gjithë ekspertë ekonomisë për nga qytetarët e thjeshtë, nuk di qëfar nëse kjo paket do vi, ku duhet jetë fokus i saj? Atëre, unë e kam thënë edhe më përpara. Fokusi kryesor duhet të jetë pjesë e ekonomisë të brendshme. Qeveria shqiptare duhet të orientoj gjithë energjitë e saj tek sipërmarrjet vendase. Duhen bërë disa ndryshime në këndvështrimin tim në sektorin e bujqësisë, pra një rikthim
të ati 20% që u hoqë dhe ishte një gabim nësa unë e shofë, sepse kufizoi pak e frenoi këtë si sektor, pavarësisht se është një sektor i paformalizuar. Plus gjatë tjetër është edhe ndihmës sa si përmarrim. Kemi një vakum shumë të madh për sa i përket dhe kraut punës, që kjo për si përmarrje do thot kosto, do thot munges konkurrueshmërie në tregjet jashtë Shqipërisë dhe duhet të gjenden politika të qarta pikërisht për të tërhequr këta punonjës. Nuk e di nëse më dëgjoni. Po ju dëgjojmë, ju dëgjojmë shumë saktë. Kështu që fokusi kryesor i qeverisë duhet jetë pikërisht ekonomia e brendshme. Ne duhet të fuqizojmë sipërmarrjet tona që të rrisim konkurrueshmërinë dhe duhet të krijojmë një stabilitet ekonomik. Nuk mundet të vrapojmë mbas këtyre paketave emergjente, ose duhet bërë një paketë mirëfillt e studiuar me një plan e cila do të jap efekte jo imediate thjesht për të kaluar këtë qametin që kemi, por duhet të efektet e saj duhet të shtrihe në kohë. Dhe deri në momentin si që... Si mund bëhet kjo, me që jemi si mund bëhet kjo paket? Paket për të shtrihe efekte në kohë. Gjëja më konkrete, që ti themi sa më thjesht. Gjëja parë që duhet bëjmë ne ekonomi kombëtare duhet të ndajmë në zona dhe të shikojmë në ato zona çfarë është e nevojshme. Pra, nëse flasim për turizmin, atëherë turizmi duhet të investohet qoftë në infrastrukturë, qoftë në shërbime. Nuk mjafton vetëm thjesht reklama që bëhet, por nga ana tjetër duhet edhe shërbime shtesë, jo vetëm hoteleri, por edhe pjesa e infrastrukturës rrugore. E para, e dyta, nëse flasim për bujqësinë, qeveria shqiptare duhet të jetë më në favor, pra më afër fermerit, që t'i subvencionoj, që t'i bëj ata të kuptojnë rëndësinë e biznesit të tyre, që mos ta shikojnë vetëm thjesht si një fermer që mbjell diçka edhe ndoshta e sheh. Duhet një fermer që e ka atë fermën e tij, ka biznes të mirëfill dhe ka një treg deri diku të garantuar. Nga ana tjetër, nëse flasim pastaj për pjesën e shërbimit dhe transportit, dhe këtu qeveria shqiptare duhet të ndërhy që ky sektor, sidomos i transportit, se ne në krahasim me rajonin jemi shumë brapa, qeveria shqiptare duhet të arritë të ndërhyjë tek ata, qoftë me subvencionime, nëse krahasojmë me Maqedoninë, kostot e transportit që mund të bëjë një kompani shqiptare janë shumë herë më të larta se ato që mund të bëjë një kompani maqedonase. Nga ana tjetër, qeveria shqiptare duhet të rishikojë pak edhe çështjen e taksave. Nuk duhet më të rrisim presionin fiskal, nuk duhet më që të bazohemi në rritjen e taksave për të rikuperuar ato humbje. Ne duhet që taksat i kemi në proporcion. Jemi një nga vendet, sidomos në rajon me taksat më të larta, deri diku ne krahasojmë me Italinë që në Europë është vendi që ka taksat më mbytyse. Taksat asnjëherë dhe presioni fiskal asnjëherë nuk e ndihmon ekonominë. Nga ana tjetër, nëse ne duam të vazhdojmë akoma me projekte si ndërtimi apo si këto portet Vlorë apo Durrës, unë besoj se duhet frenojmë një sekondë dhe të bëjmë një studi fizibiliteti, sepse po bëjmë gjithçka në ajër, gjithçka thjesht në letër pa pasur një analizë të mirëfillt se kur do të na rikthehen këto lloj investime. Duhet të ecim me plane dhe me mend në kokë, nuk duhet të ecim vetëm thjesht për të favorizuar disa klientë të politikës dhe pse jo edhe disa politikanë. Pra gjithçka duhet të jetë orientuar dhe e studiuar. Nuk nga ana tjetër, duhet shumë të investojmë në pjesën e arsimit. Arsimi është baza, por që të investojmë në pjesën e arsimit, ne duhet nga ana tjetër që të kemi edhe një strategji që këta të rinj që do dalin nga universitet apo dhe vetë nga shkollat e mesme profesionale, këta duhet ta kenë të garantuar një treg pune. Pra këta duhet të jenë gjysmë të integruar që të mbaruar shkollën. Pra investimet duhet të jenë serioze tashmë edhe të studiuara. Nuk kemi më nevojë investime vetëm thjesht për rrugë. Kemi rrugë mjaftueshëm, sigurisht që rrugë ndihmojnë zhvillimin ekonomik dhe nuk askush nuk e kundërshton këtë, por ama në këtë fazë që ne jemi duhet investime që të rikthehen afatgjatë. Kemi nevojë për punonjës, sipërmarrjet shqiptare nuk kanë punonjës, nuk kanë njerëz. Kemi nevojë që sipërmarrjet shqiptare të jenë konkurruese, produkti shqiptar të dalë me çmim konkurrues dhe vetëm tregun e brendshëm me produktet e importit. Te krahu i punës duan dalën pak zoti Danaj, sepse kemi parë shumë të rinj që largohen dhe kemi parë shumë emigrant ose punëtor sezonal që vin nga vende të treta. Në kjo gjë i bën mirë Shqipërisë apo nuk i bën mirë? Kur dikush vjen për shkak nga Bangladeshi, nga India, nga kudo, nga këto vende, nga Pakistani, ka shumë punëtorë që vin në Shqipëri qoftë sezonal, qoftë përhershëm. Pra kjo ndihmon ekonominë apo nuk e ndihmon? Thimi, shiko, nëse kjo do të vinte në mënyrë shumë fiziologjike, pra që do të ishte rritur standardi i jetesës, ku qytetarët shqiptar nuk do pranonin më të bënin punë, t'i quajmë të rëndomt apo punë krau dhe të kalonin në siç ndodh, siç ka ndodhur me shqiptarë që shkonin në Greqi, që vilin ullin dhe bënin të punë të rëndomta, po.
Pikërisht, kjo do të ishte mirë se do thotë që vendi ka një zhvillim ekonomik dhe ka një stabilitet, por kur kjo vjen në mënyrë shumë artificiale, sepse vetë shqiptarët po ikin për të punuar ndoshta të njëjtën punë që po bëjnë këtu, po për të shkuar diku tjetër, dhe ata zvendësohet vetëm thjesht krahu i punës, ku nga ana tjetër këta njerëz që vijnë nga vendet e botës së tretë nuk e kanë në radhë parë formimin, nuk e kanë kulturën e punës siç ne pretendojmë që ta kemi, duke qenë se eksportet tona kërkojmë t'i dërgojmë në Europë. Kur këta individ e përdorin Shqipërinë vetëm thjesht si trampolin dhe përfundon ose e lën Shqipërinë dhe ikin në vendet e tjera, ose edhe thjesht punojnë ato 2 muaj dhe rikthehen, nuk është zgjidhje. Kjo nuk është se i jep një ndihmës vendit. Kjo vetëm thjesht tregon një vështirësi që Shqipëria e ka. Duhet të vinë të ndoshta mbas 5 viteve, po në mënyrë shumë të natyrshme, thjesht kjo ka ardhur si nevojë emergjente, por që përsëri nuk është e zgjidh situatën. Ju kuptoj, duhet ndalni pak dhe rikthehemi një herë pas tek ajo 6 muajt e parë dhe 6 muajt e dytë. Atë çfarë parashikojmë do 6 muajt parë të këtij viti dhe pse do ndodh sipas jush? Gjithmonë në diskutim nuk është se parashikim a që do dali, por ajo çfarë parashikojnë ekspertët, të 6 muajt e dytë të këtij viti do të jenë më të mbarë se ajo çka lanë në 2022-shin dhe 6 muajt e parë. Po shikoni, gjëja e parë, në fakt 6 muajt e parë do vazhdojnë akoma të treqin mbrapa këto çmime që ne kemi tashmë të larta, gjithandaj do vazhdojnë të treqin mbrapa problemet që kemi pas ndoshta me energjinë elektrike, me naftën, sidomos ku vazhdojmë akoma të jemi një nga vendet që abuzon dhe abuzimi është i ligjëruar, sepse vetë shteti lejon abuzimin e çmimit të naftës me bordet e transparencës, pra kemi ndërtuar një bord për të legjitimuar abuzimin dhe për të rënë barra gjithë qytetarëve. Nga ana tjetër, pastaj përsëri 6 muajt e parë do vazhdojnë të jenë të vështira, sepse qytetarët shqiptar më shumë se të rajonit kanë nevojë akoma të krijojnë vetë atë stabilitet. Nuk është apo a krijon stabilitetin ekonomik shteti apo qeveria me politikat e saj, po vetë duke kursyer dhe duke bërë riplanifikim të gjithë jetesës së tyre, një pjesë e mirë po kalon edhe në kushtet emergjente, pra thjesht mbi jetesës. 6 muajori dytë pastaj do jetë pak më ndryshe, sepse pritet që edhe tregjet rreth nesh të stabilizohen dhe çmimet deri diku nuk do shkojnë asnjëherë në çmimet që kemi pasur para luftës apo para pandemisë. Duhet jemi të vendishëm, duhet jemi të vendishëm. Kthehem më pas. A s'ka për të ndodhur. Çmimet që mund të shkojnë si që kemi pasur para pandemisë apo para luftës nuk mund të rikthehen. Pra, por gjithsesi mësohemi tashmë me këto çmime. Duhet të mësohemi dhe nga ana tjetër pasaj do filloj natyrshëm, edhe pse me sforzo për biznesin, që kjo rritje e pagave të ndikojë deri diku të kthehen konsumi të kthehet në ato nivele që ne kemi pasur. Pra, kjo nuk do të thotë që kemi zhvillim, kjo do të thotë vetëm thjesht që ne qëndrojmë të paktën në ekuilibër me para luftës të Ukrainës apo para pandemisë. Prandaj them që domethënë nga skëterri i këtij viti që kaloi edhe muajt e parë të këtij viti tjetër, 6 muajori i dytë do na duket lule, sepse pikërisht do kemi më pak presion, edhe do jemi mësuar tashmë edhe do kemi bërë një riplanifikim të situatës. Prandaj un them që 6 muajori i dytë, duke u favorizuar pak edhe nga turizmi, do të ndihmoj ekonominë shqiptare, por dhe kjo, nëse ne nuk do jemi në gjendje që të marrim masa paraprake, mos të kujtojmë vetëm 2 javët e fundit para se të hapet sezoni turistik. Se ne vazhdojmë akoma të hapim sezonin turistik me ditë. Patyshim, për mua kjo është nonsens, sepse sezoni turistik duhet jetë nga 1 janari në 31 dhjetor. Nuk ka pse të bëjmë ne ceremoni hapje sezoni këtu, hapje sezoni atje, është pa sens. Një nga nonsense shqiptare. Kjo tregon papjekurinë që ne kemi, qoftë si shtet, po qoftë edhe bizneset tona që presin të hapin sezoni, që është absurde, në Qershor apo në Korrik, kur Shqipëria nga ana gjeografike dhe nga ana klimës i ka. Jemi në janar dhe ka plot njerëz që vinë rreth kanaluar duke u larë ndet. Pikërisht, kjo tregon paaftësinë që ne kemi dhe fatkeqësisht institucionet tona ndër vite karakterizohen nga kjo gjë. Dojdanaj, në fakt duhet me që ju përmendëm me drejt konsumin. Nuk e di çfarë ka bërë përshtypje nga një vëzhgim të padyshim, sepse edhe pse periudhë festive si ekonomisë kur dilni dhe ju bëni pazaret e vitit të ri, shihni çmime, shihni gjithçka, shihni sjelljen e qytetarëve. Çfarë ka bërë përshtypje këtë vit pran tryezat e shqiptarëve ose në markete, pra ose në tregje? Çfarë ka ndryshuar?
Ajo që unë kam perceptuar, përsa i përket konsumit në krahasim me vitet e tjera për të njëjtën periudhë, kam perceptuar një ngadalësim, një ulje të konsumit, sepse shpesh në shumë supermarkete, shikoja njerëz që qoftë ato kilen e mishit, nëse ishte 300 apo 400 gram më shumë, e linin ose e të rishnin mbrapa, do të thënë kërkonin atë fiksen sepse kishin të programuar dhe të përllogaritur. Përsa i përket çmimeve, pastaj çmimet ishin stratosferike. Mos harrojmë që në 31 dhjetor arriti çmimi i gjelit të detit që të kalonte 2000 lekëshin për kile, pra 2000 lekë të reja dhe 2400 lekë pula e detit. Këto janë çmime që tregojnë vërtet një vështirësi dhe të garantoj që në shumë zona periferike të Shqipërisë, jo në Tiranë, sepse gabi mish në shpesher i referohemi Tiranës. Nuk është vetëm Tirana, padyshim. Tirana, Shqipëria nuk është vetëm Tirana. Në zona periferike kemi pasur familje që kanë kaluar darkën e vitit 3 me një pjatë grosh ose me pak djathë dhe vezë. Pra, kjo tregon një situatë jo të këndshme dhe ky vit, festat këtë vit, ndryshe nga gjitha vitet e tjera, pothuajse ndryshe edhe nga pandemia, kishin një atmosferë më të zbehtë edhe njerëz që po ta shohim që në datën 2 janar tashmë kanë rifilluar aktivitetin e punës sepse e kanë të nevojshme, nuk qëndrojnë më deri në datën 4-5 ku mund të kenë rezerva, por që në datën 2 dolën në aktivitetin e punës. Kjo do të thotë që situata nuk ka qenë e mirë dhe ky vit nga perceptimi që un kam pasur ka qenë shumë i dobët, pra festat e fundvitit shumë të dobëta se vitet e kaluara. Kjo është edhe kuptueshme për dhe kjo ndihma që i dha qeveria shqiptare ose kjo që do fillojnë që në ditët e para të janarit, unë mendoj se është e pakët, është deri diku të vazhdojë akoma të jepet gjeli, pra ai 5000 lekësh i pensionistit që as për gjeli nuk mjafton. Është bërë fiks, është bërë batutë gjysmë gjeli tashmë. Ne kemi përdorur disa herë në studio para vitit 3. Fikse, nuk është më as gjeli plot, kështu që mendoj se thash, unë thash në fillim që çdo ndihmë është e mirëpritur, por ama një ndihmë që nëse jepet vërtet ndihmë duhet jepet serioze, jo vetëm thjesht për të kaluar lumin dhe për t'u afruar afër fushatës zgjedhore. Po buxheti i vitit 2023, nuk di, ecën paralel me këtë situatë, pra ai çfarë prezantoi qeveria dhe çfarë ka hyrë tani në zbatim tashmë, është miratuar, por ecën paralel me gjithë nevojat, gjithë sfidat e kësaj periudhe. Thimi, ky buxhet, si çdo buxhet tjetër që na ka karakterizuar, do shikohet edhe një 5-6 herë të tjera me ulje dhe me planifikime, sepse ne gjithmonë jemi optimist në bërjen e buxhetit, siç i thot populli, bëjmë petullat me ujë. Por nëse ulemi vërtet e analizojmë buxhetin, nuk është i mjaftueshëm dhe buxheti përsëri ka orientime të gabuara në pjesën e në planifikimin që ka bërë. Nga ana tjetër kemi një projekt buxhet që nuk merr për bazë një zhvillim të mirëfillës ekonomik, por merr për bazë thjesht një shlyerje borxhesh apo një pjesë të mirë të koncesioneve. Dhe jo pa qëllim, nëse ju hapni një Albania, tashmë shteti ka filluar që të bëjë reklam për bonot e thesarit. Një shtet që kërkon të bëjë bon, pra nxjerr bono thesari, do thotë që ka nevojë për para, është një shtet që vazhdon të marrë borxh akoma, tashmë u kthyem nga tregu i brendshëm për të marrë borxh sepse jashtë nuk na jep askush ose nëse na jep me interesa shumë të larta, sepse normalisht ata bëjnë një analizë të siç kur shkon në një bankë që merr një kredi, bëjnë një analizë të situatës ekonomike dhe pjesa e shteteve. Kështu që projekt buxheti un e kam thënë që në momentin e parë është një projekt buxhet jo i studiuar mirë, është një projekt buxhet që nuk është i mjaftueshëm dhe është i orientuar gabim. Dhe nga ana tjetër unë doja të shikoja disa ndërhyrje konkrete, sidomos për pjesën e energjisë elektrike. Nuk mund të vazhdoj më, se nga momenti që ne patëm kryeministrin në rolin e speakerit që na komunikoi që do vitë do vi dita Qametit, po. Po, pra ne nuk kishim nevojë të shikonim kryeministrin, se fal Zotit kemi shumë media që na komunikojnë, po unë do doja të shikoja nga ai moment që kryeministri dhe qeveria shqiptare të ndërmerrte hapa konkrete investimi në këtë aspekt, jo vetëm thjesht duke dhënë para për blerje energjie, që edhe atje pastaj hapen diskutim tjetër. Është shumë i gjatë, do na duhet një natë gjatë dhimbje për diskutuar për të, por meqë përmendët energjinë, pra si sektori strategjik ku ne duhet i kemi resurset, i kemi mundësitë për të bërë të pavarur. Çfarë nuk është bërë mirë gjithë vitet dhe që me shpresën mund të rregullohet? Atëre, gjëja e parë është keq menaxhimi i këtij sektori, pra keq përdorimi i këtyre fondeve që janë marrë, investimet e gabuara, ndërkohë që ne nuk kemi ditur të shfrytëzojmë, duke qenë, e tham edhe pak për turizmin, pak më sipër që kemi klimën, kemi kushtet të gjitha, kemi pothuajse 350 ditë apo 360 ditë diell në vit dhe ne nuk kemi bërë asnjë hap për ta motivuar ose shteti të japi incentiva nxitëse për krijimin e paneleve diellore, pra kompani që do prodhojnë panele diellore, por shkon
jep incentiv ose nxitje për të vendosur panele për ngrojen e ujit. Tani jemi pak nonsens në këtë sepse ujin e ngrot nuk mjafton shteti të thotë që merr një panel për të ngrohur ujin e për t'u larë. Shteti duhet të garantojë një prodhim non-stop të energjisë elektrike. Ne kemi qytete që edhe për ujin e pishëm përsëri vazhdojnë të kenë kufizime. Energjia sigurisht që po. Kështu që ajo që duhet bërë është investime dhe plan. Nuk mundet më të nxjerrim lek nga buxheti duke ngarkuar edhe brezat që do të vinë pas nesh me një borxh që nuk kanë faj përse ta paguajnë për vjedhjet dhe abuzimet që janë bërë deri më sot. Kuptoj, Zojdana, e duke ndalur, në fakt, në fillim, në fund vitit, kisha zotin Qorqoli me cilin diskutua, le themi për analizën e vitit 2022, e pyet edhe atë, po duhet të pyes dhe ju, sepse duhet të shoh perceptimet e ekspertëve ndryshëm të ekonomisë. Sepse shohim gjithë kjo situatë që po ndodh, kriza e çmimeve, diçka tjetër, ka ardhur si pasojë asaj çfarë po ndodh mes Rusisë dhe Ukrainës. Por nëse konflikti përfundon në një moment caktuar, sa kohë do duhet që ajo çfarë ndodhi, le themi të reflektohet në ekonomitë e vendeve të Bashkimit Evropian, përfshirë dhe Shqipërisë, pra rikthimi në normalitet nga momenti i përfundimit të luftës? Thimi, nuk besoj se ne do kemi një rikthim të shpejt në normalitet. Ta zëm se lufta do përfundoj sot, duhet edhe një vit ose dy vjet të tjerë. Ka shumë? Themi, unë besoj se po, sepse kemi, mos të harrojmë që kemi gjithmonë vazhdimin e abuzimeve me çmimet. Kemi pasur, sidomos nga pandemia, një përqendrim të ekonomisë, jo vetëm Shqipëri, po flasë në rang botror tashmë, sidomos të lëndëve të para, në duart e kompanive më të mëdhaja. Pra, ato kompani që mund të kenë qenë të mesme apo të vogla, që mund të bëni konkurencë çmimi, tashmë janë bler apo janë kanë shkuar drejt falimentimit pikërisht nga situata ekonomike. Dhe që të rikthehemi përsëri mbrapa, unë besoj se do doj minimalisht një vit është e sigurt një herë, sepse këto nuk bëhen me një rritje çmimeve, bëhet me një të rëndë. Me një herë, ndërsa rikthimi pas nuk do. Doj shumë dhe do doj politika serioze, qoftë nga Banka Qendrore Europiane, po qoftë nga Banka Botërore dhe nga politikat e mirëfillte të shteteve më të fuqishme. Ne jemi gjithmonë bishti kavallit që ne pasi ka përfunduar gjithçka, kanë kaluar një 5 viteve, një 5 vite kujtohemi që ndoshta duhet edhe ne të bëjmë ndonjë gjë këtu brenda. Kështu që një vit njëherë është e sigurt mbas përfundimit, po kjo luftë nuk i dihet kur do përfundoj ose do ndizet ndonjë konflikt tjetër, se me sa duket në Ballkan po e po. Por edhe sipër Ballkanit tashmë sikur ka shkëndija që mund ta shtyjnë edhe pak më shumë gjithë situatën e paqëndrueshme gjeopolitike. Zotana, edhe nuk e di nga gjithë kjo situatë, edhe më herët kemi diskutuar çfarë ka mësuar Shqipëria. Shqipëria dhe Kosova, edhe Maqedonia e Veriut. Nuk po flas për Opën Ballkan, po flas për le të themi ekonomitë me Shqipërisë dhe Kosovës. A kemi nxjerrë një mësim ne për të qenë komplementar, për të ndihmuar njëri tjetrin kur nuk kemi jo rast energjisë, pra produkte në mënyrë që mos jemi të varur nga ajo çfarë ndodh mes Rusisë dhe Ukrainës për drithrat dhe për diçka tjetër. Pra mendon që mund kemi nxjerrë një mësim? Nëse do të kishim zero ndonjë mësim, do të thotë që ne nuk duhet të kishim asnjë lloj kontrolli doganor, duhet të kishim të njëjtat taksa, të njëjtat ligje ndërmjet dy shteteve. Fakti që ne kemi akoma kontrolle doganore, kemi TVSH të ndryshme në dyja vendet, kemi produkte ku kanë çmime reference të ndryshëm, qoftë në Shqipëri dhe qoftë në Kosovë. Nëse ti nxjerr një produkt nga Shqipëria që në Kosovë ai ka një çmim reference tjetër, ndërkohë nëse nga Kosova në Shqipëri ka një çmim reference tjetër. Pra, do të thotë që ne nuk kemi nxjerr shumë mësime. Ne fatkeqësisht vazhdojmë akoma me lojra politike, pavarësisht se kemi biznese që në Kosovë janë rihapur edhe në Shqipëri dhe kundërta, që deri diku ndihmojnë ose kërkojnë të ndihmojnë në këtë bashkimin ekonomik. Por deri sa të jetë një bashkim i mirëfill ku dhe legjislacioni të jetë njësoj, atëherë do të thotë që ne do vazhdojmë përsëri, do na duket sikur do kemi Serbinë më afër se sa Kosovën. Dhe me kjo Open Balkan, ajo linja jeshile që u trombetua me të mëdhaja nga vendet që u bën pjesë, nuk është se zgjidhim ndonjë gjë, vetëm thjesht ngelemi në rrafshin e demagogjisë. Ju kuptoj, por për te demagogjisë, tani, si ekspert ekonomie, çfarë këshille i jep bizneseve në Shqipëri dhe bizneseve në Kosovë, si për marrëse në Shqipëri dhe në Kosovë, një këshill falas, për dyshim, për të rritur më shumë bashkëpunimin dhe ndërveprimin mes nesh? Ajo gjë që mund të bëj biznesi në Kosovë dhe biznesi në Shqipëri me njëri tjetrin, përveç shkëmbimit të know-how, të gëdishmërisë dhe dhënieve prioritet, pra produktet të shkojnë me prioritet nga njëri vend tjetër duke lënë këto vendet e tjera,
pastaj biznesi nuk ka shumë në dorë, se sa nëse vendosen disa ligje që kufizojnë ose detyrojnë të dalin me një çmim më të lartë produkti shqiptar në Kosovë, ku nga ana tjetër kemi produktin serb që del me çmim më të lirë se produktet e tjera, bizneset me njëra tjetrën sa do të mundohen përsëri nuk e kanë forcën. Kjo duhet të jenë politika, themi, në bazë, sepse në fund fundit ekonomia dhe politika janë të pandara nga njëra tjetra. Bizneset me njëra tjetrën vetëm thjesht mund të rrisin bashkëpunimin duke shkëmbyer know-how, pse jo edhe ndoshta dhe punonjës nga njëri vend në tjetrin, por edhe deri diku nëse do arrin pas një biznes nuk do pranoj të ketë marzhet, të uli marzhet vetëm thjesht për të rritur bashkëpunimin, sepse tashmë disa biznese shqiptare kanë dalë në Europë me eksportet, me produktet e tyre dhe normalisht fokus kanë fitimi dhe fitimi më i lartë është në Europë. Unë besoj se ne duhet jemi një treg i vetëm, pra Shqipëria dhe Kosova duhet ta shikojnë veten si një treg ku dhe duke qenë i tillë dhe konsumi pastaj nga dy anët është më i madh dhe normalisht edhe bizneset pastaj arrin të marrin edhe më shumë forcë. Por gjitha këto biznese nga njëra, pra ndërmjet tyre është vetëm këto mund të bëjmë me njëra tjetrën. Pastaj duhet jetë se s'bën shtetet përkatëse që duhet të ndërhyjnë të bëjnë politika konkrete. Nuk kemi më nevojë për fasada, mbledhje qeverish që ngelen në firmosjen e disa letrave dhe pastaj qëndron aty. Ne kemi akoma një dogan që paguajmë ose kemi një tra rruge që paguhet 5 euro shkuarje, 5 euro ardhje. Dhe kjo nuk është se ndihmon, kjo është thjesht një sinjal që nuk ka interes, sidomos nga pala shqiptare, shikoj më shumë që të ketë një bashkëpunim. Shikoj më shumë Kosovën të gatshme që të krijojë bashkëpunim me Shqipërinë se sa Shqipërinë. Zojdanaj, dhe në fund duhet dalim një këshill për qeverinë. Le të them nga ajo që nga gjithë ky projekt buxhet, çka këshilli jep qeverisë për vitin 2023, më pas dhe një urim për shqiptarët. Por fillim doim të këshillat për qeverinë. Këshillat e qeverisë, gjë më kryesore që duhet të bëj është të na dëgjoj kur flasim, edhe të ulet me grupet e interesit, ku në çdo vendim që bën, mos të merren vendime arbitrare, dhe çdo politikë që bëhet të bëhet në të mirë të vendit dhe duke studiuar, mos të bëjmë më vetëm thjesht të shfrytëzojmë, deri pse ne kemi shfrytzuar. Duhet e përsëris të rikthehemi te ekonomia kombëtare. Nuk është mëkat ose gabim të thuash që do më ndoj për ekonominë e brendshme. Unë nuk them që ne të penalizojmë importet, sepse duke qenë pjesë e CEFTA-s nuk mundet ta bëjmë këtë, por ama duhet që të subvencionojmë sipërmarrjet shqiptare, të subvencionojmë ekonominë vendase dhe deri diku ta formalizojmë ekonominë. Nuk formalizohet ekonomia me politika shtrënguese dhe me politika me gjobëvënie. Ajo asnjë nuk e formalizon përkundër, dhe jep efektin e kundërt. Dhe gjatë tjetër që duhet bëj qeveria shqiptare të heqë dorë nga amnistia fiskale, e bën në këtë lloj mënyre. Duhet, pse jo, le të bëj një falje fiskale, po amnistia bën në këtë lloj mënyre, legjitimon abuzimin dhe e ndihmon edhe të shtohet edhe më shumë. Dhe pastaj është çështja e portit të Durrësit që ajo duhet të riparë me shumë kujdes. Pra kur them amnistia fiskale, kemi parasysh dhe pasaportën e ardh. Pra besoj i lidh të dyja. Absolutisht, unë i lidh, shiko, amnistin fiskale, pasaportën e ardhë, portin e Durrësit, unë i lidh 3 në 1. Unë i lidh si një projekt i vetëm që ka një qëllim të vetëm, legalizimin e parasë së pisët. Dhe kur them para pisët, nuk i fokusoj më shumë parasë që vinë nga droga, se sa parasë që është vjedhë, që është këtu brënda, që vinë nga korrupsioni, nga vjedhja qytetarëve shqiptarë, nga mashtrimi. Kurse, urimi shqiptarëve, gjë më kryesore që unë shpresoj që populli shqiptar një ditë të arritë të vendosë atë drejtues që vërtet mendon për vendin, mos të gënjehet nga një thesmjell dhe të shikoj vërtet të ardhmen e tij. Po pa të ardhmen, po desh i veten e tij, besoj se kjo do mjaftoj që gjithë klasës politike t'i tregoj vendin. Zojdane, shumë faleminderit që kënaqësi të bisedoni më të fillim viti për sfidat ekonomisë shqiptare, ju dha këshilla shumë të vëra për qeverinë. Shpresoj me rish na dëgjoj. Faleminderit edhe një herë dhe një vit të mbar. Faleminderit juve, vit të mbar edhe për ju dhe uroj që herë të tjera të flasim gjëra më pozitive se kaq. Të gjithë ato urojmë bashkuam dhe unë urimin tuaj. Faleminderit edhe një herë.